shumë lart edhe këto s'kan lekur. Ne mbrojt pi kafe e shkan liste. Me liste, me liste, me kafe. Po dhere të tjerat. Asur, se vërtete. Unë një jam investor, nuk i ka problem shumë. Mos të dalit dhe të proj, dhe shtegoj fort. Me keqa. Me keqa. Për dalim dhere. Po, se ilacet duhe. Ushime duhe, roba duhe. Një dveshe, një tute, një tute. Shu. Ata po them që nuk ka. Ka arritur shumë keq. Shumë keq. Jam, kam tre vajzat. Grua pa pun, dhe pa pun. Si ve përdalonu një tesë? I që arrim këtu të këtë, sa me duar në gjepa. Ku të dalë? Gjeni? Po shka. Nuk ka pun. Unë punojmë 4 ditë muaj. Ja. 4 ditë shpi pa pun. Mhm. Ikë të kryetari aty i bashkis. Ankojsh së të për nuk të ashtu. Merëm në pun, jem e ate, jem e këte dhe vajta 20 vjetë këtu në me maljek pa pun. Ka që kemi bajti kryetari? Dalim rrim këtu kushta marri në një për pun, ku të dalë? Veti 4 ditë shpi pa pun. Po vitin e qmimeve kanë vetë rektar në dorë. Shikojnë, shfryzoj rastin ata, edhe ingresi pasjef se s'ka shtet. Dëverit i thot ati adi e kishe kajso dhe bere kajsh. S'ka shtet. Po mjëllë dhe pa buk nuk buk desin, dhe të ta blem. Edhe me qinë ta qojnë ata në këta prat do ta marim. Ta bi kjeri kjeri. Nuk kanë kërë njeri. Të thot, mjëllë i saj ishte, vajti me... Me 100.000 lek. Ku do t'i gjej unë pa pun, ta një ditë marrë mjeli me 100.000 lek. Të tjertë janë me rogat dhe ankojnë, nuk na del, por ne që se njëjnë fare,